Ne tentojmë të harojmë që arsimtarët e sotëm janë studentat e shtëpive edhe të gjamive. Ata të cilët asnjë shtet nuk e ka përjetu, sidomos në teritorin ton, në regionin ton, është tendenca që shqiptarët në Kosovë të shëndrohen në barit të pashkollë. Gjatë kohës së rezistencës paqësore, dhe Miloševićit prej 89-ës shkollat Shqipe janë mbyll, dhe ne atë tentojmë të harojmë. Universiteti është mbyll, shkollat e mesme janë mbyllur, vetëm shkollat fillore në kushte të diskriminuese kanë funksionu. Dhe këta arsimtarë të cilat i kanë kryer fakultetet edhe shkollat e mesme me 15 minuta orë, nuk mund të pritet që ne sot automatikisht të kyçemi në sistemin arsimor edhe të jemi të barabartë. Ne kemi një mungesë të madhe prej viteve 80-ta, prej viteve 90-ta në aspektin arsimit. Po kjo nuk duhet të jetë arsye që ne të vetëm të arsyetohemi edhe të vazhdojmë. Arsimi me të vërtet duhet të ngritet në nivel, duhet të certifikohen universitetet dhe shkollat e cilat japin vetëm arsim sa më kvalitativ në mënyrë që e ardhmja të jetë më e ndritshme.